Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah do t'i marrim ato parimet ose bazat mbi cilat ndërtohen raportet e mira mes nesh. Dhe çdo kush i cili shikon në raportet mes muslimanëve e sheh që vërtet ka një defekt shumë të madh. Pasi që tim ka për muslimanëve që janë prindër, edhe zemrat e tyre janë mbushura me pikëllim për shkak të raportet ose sjelljes të keqe që e kanë prej vajza apo prej djemve tyre. Po ashtu prej muslimanëve kem, domethënë nëna, të cilat lotët e tyre gati kur nuk ndalen për shkak të sjelljeve të këqija që i kanë prej vajzave apo prej djemve tyre. Në anën tjetër, prej muslimanëve kem do thot bashkërët edhe bashkërorte, cilët ka humb harmonia mes tyre dhe kanë mosmarrëveshje aq të mëdha, saqë gati ka ardhur deri te gjendja e divorcit apo shkurorëzimit. Këtë kjo ka ardhur si rezultat i sjelljeve apo raporteve të këqija mes tyre. Dhe gjithashtu musliman, pra që janë të afërm familjarisht, do thonë me fisin e tyre, me familjen e tyre, apo me kojshit e tyre, edhe sheh që do thot ata nuk e dojnë njëri tjetrin. Edhe kanë fillu të largohen edhe ndahen për njëri tjetër pas një arsye edhe shkak fetar apo shiratik. Pra këtë jo ka ardhur si rezultat i sjelljeve apo raporteve jo të mira dhe të këqija mes tyre. Edhe është e çuditshme që kjo një ndodh në umeti disa njerëzve cilët e lexojnë Kur'anin, edhe dëgjojnë pra fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Pasi që dim Kur'ani është fjala e Allahut që i ka zbrit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allah na ka dërguar në shumë ajete në Kur'an që në këtë Kur'an është udhëzimi për njerëzit. Po çdo gjë që kanë nevojë njerëz që të udhëzohen në raportet mes tyre apo do thonë çështjet e kësaj feje dhe çështjet e botës tjetër, udhëzimin e gjojnë në Kur'an. Allah subhanahu wa taala thot: "Ihramkallah." Në surën Isra, në ajetin e 9, "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Vërtet ky Kur'an udhëzon drejt asaj që është më e mira, drejt asaj e cila i përmirëson pra gjendjen e njerëzve. Prandaj, sikur muslimani, qoftë mashkull apo femër, t'i kthehej Kur'anit, librit të Allahut subhanahu wa taala, fjalës të Allahut, ta lexonte atë, mundohet me mësu, do të me kuptu mirë dhe me punu me të, atër patjetër ka me jetu një jetë të drejtë, ashtu siç duhet edhe siç kërkohet. Pra ka me jetu i lumtur në këtë botë, pra në skajshmërinë e lumturisë, edhe në botën tjetër do të jetë prej të shpëtuarve apo prej të fituarve. Dhe Allah subhanahu wa taala në Kur'an neve na edukon se si të sillemi me njëri tjetrin. Pra ne jep edep, edukatën më të mirë dhe më të bukur dhe më të lartë. Dhe Allahu subhanahu wa taala bazat e sjelljeve të mira mes neve na i ka përmbledhur mbrana një ajeti. Mos flasim domthonjë që ka edhe ajete tjera që flasin edhe për baza tjera. Mirë, po do thonë parimet, bazat e raporteve që do të ndërtohen, do thonë sjelljet e raportet mes neve ka përmbledhur me një ajet. Ajo është ajeti 159 i surës Ali Imran. Ku Allah subhanahu wa taala në këtë ajet po tregon begatinë dhe dhuntinë e madhe që ja ka dhënë umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po çelët po ja ka mundsuar me pas një të dërguar pejgamber në mesin e tyre, i cili ka qenë i pajisur me cilësitë dhe atributet edhe sjelljet më të larta. Allah subhanahu wa taala përmes këtij ajeti po na tregon se përderisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas kësaj sjellje të mira, kësaj sjellje dhe raporte të mira dhe të bukura në raport me umetin e tij, atëherë të njëjtat do të kenë edhe umeti i tij ose pasuesit e tij në mes tyre. Allah subhanahu wa taala këtë ajet thot: "Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum." Në sa të mëshirës së Allahut ndaj teje, ti ishe i butë me ta. "Walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik." Sikur të ishe i vrazhd, sikur të ishe i ashpër edhe i vrazhd në raport me ta, atëherë ata do të largoheshin prej teje, do të ndaheshin, do të largoheshin prej teje.
fa'fu anhum, falja atyre gabimet, wastaghfir lahum, kërko falje te Allah subhanahu taala për ta, wa shawirhum fil amr, edhe këshillohu me ta në çështjet e tua. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. E kur të vendosësh me vepru një gjë, atëherë mbështet jo vetëm Allahut, thotë edhe Allah vërtet i don ata që i mbështeten atij. Pra Allah subhanahu taala këtu po na tregon se për mëshirës të Allah subhanahu taala që ka zbrit mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe që ka zbrit mbi umetin e tij, kjo ka qenë se do të shkak që pejgamberi ka qenë i butë me ta. Ka qenë i butë në veprimet e tij, ka qenë i butë në fjalët e tij. Po pejgamberi ka fol fjalë të mira, edhe ka vepru vepra të mira, por nuk ka qenë i ashpër, s'ka qenë arrogant, nuk ka pas zemër të ngurtë, të vrazhët. Po gjithashtu, do thotë edhe fjalët e tij kanë qenë fjalë të cilat nuk ka pas kurfar ashpërsie. Prandaj Allah subhanahu taala do thotë që përderisa ti ke qenë i ktill, sikur të ishe do thonë kundërta e këtyre cilësive, me kanë i ashpër ose i vrapsh, lën faddu min hawlik. Ata do të largoheshin prej teje, por nuk do të rrinin afër teje. Prandaj thot fa'fu anhum, falja atyre. Pra falja gjitha ato gabimet që ata i bojnë në raport me ty. Po çështjet që ndërlidhen me jetën e kësaj bote, pra hakun që e kiti ndaj tyre, nëse ata nuk e përmbushin, nuk e plotësojnë këtë hak, falja atyre. Po mos ja uzi për të madhen. Wastaghfir lahum, dhe kërko falje te Allah subhanahu taala për ta. Pra kërko që Allah më ia fal këtë mos përmbushje të drejtave që ti i ke ndaj tyre. Po gjithashtu kërko falje që Allah, po te Allah që Allah më ia fal gjunat dhe gabimet që i bojnë në çështjet e fesë. Wa shawirhum fil amr, edhe këshillau me ata në të gjitha çështjet. Na e dinë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë njeri që Allah i ka dhënë sukses, edhe ja ka mësuar që gjithmonë me fol atë që është më saktë dhe me vepru atë që është më korrekte. Pa Allah subhanahu taala ja ka mësuar pejgamberin që përmes shpallës gjithmonë me vepru atë që është më saktë. Mirë, po megjithatë Allah subhanahu taala në këtë ajet po e këshillon pejgamberin edhe po urdhon që në çështjet e tij pra mi marë si këshillues ose si këshilltar dhe sahabët. Kjo është bërë me një qëllim që përmes këtij këshillimi mi afru zemrat e tyre. Po kur ti këshillohesh me tjerët, atëherë edhe i merr pra tjerë si pjesëmarrës në çështjet e tua, këshillohesh me ta kështu me radhë, atëherë atyre ju zbuten edhe afrohen, ju zbuten zemrat edhe afrohen zemrat të ti. Prandaj Allah subhanahu taala ka përzbrit këtë ajet që edhe umeti pejgamberit më mor pa kët si shembull pejgamberit ose këtë urdhën të Allahut që ata të këshillohen mes tyre. Dhe në fund po thotë fe idha azamta, kur të vendosësh, kur dëshirosh me vepru diçka, fatawakkal ala Allah. Atëherë mbështet jo vetëm Allahut. Ka se njeriu nuk ka mundësi me arrit me realizu qëllimet e tij, veç sa atëherë kur i mbështetet Allah subhanahu taala të vetmit. Ne duhet ta dimë që ne nuk kemi sukses në çështjet tona, në qëllimet edhe synimet tona, vetëm atëherë kur ne i mbështetim Allah subhanahu taala. Dhe si rezultati i kësaj na thot inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allahu vërtet Allah i don ata që i mbështeten atij. Po arrim dashurinë e Allahut subhanahu taala kur ne i mbështetim Allah subhanahu taala vetëm. Dhe kjo ajet ose ne kemi edhe një ajet tjetër që tregon për disa prej atributeve të cilësive të mira të pejgamberit që ka në surën Tauba. Në ajetin 128 ku thotë laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sot juve veç se ju ka ardhur një i dërguar nga mesi juaj, cili t'i vjen shumë vështirë, shumë e rënd ato me cilat ju ballafaqoheni, ose për sprova kësaj bote, ose kur ju i bëni gjuna Allah subhanahu taala. Ja, ose mi ka ardhur shumë e rënd kur i ka pas sahabët që po i bojnë mëkat Allahut, apo pastaj pra si rezultati këtyre mëkateve janë ballafaquar me sprova. Harisun aleikum, thot pejgamberi, ja u don juve çdo të mirë. Po me zemër ja don që ju me pas çdo të mirë prej Allahut subhanahu taala. Edhe thotë ka qenë i butë dhe i mëshirshëm me besimtarët. Dhe Aisha radhiyallahu anha është pyetur kayfa kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, si ka qenë morali, sjellja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë ka thonë lem yakun fahishan wala mutafahishan. Wala mutafahishan. Pejgamberi nuk ka qenë njeri që ka fol fjalë tulta. Po fahish
është kur dikush këto ka natyrën e tij. Po disa njerëz natyrën e tyre kanë që folën fjalë tulta, fjalë dyta. Kurse thot nuk ka qenë as mutafahish, po as nuk e ka pas natyrën e tij, as nuk u mundu që tjetë prej atyre që do thot flasin kësi fjalë. Wala sakhaban fil aswaq, as nuk ishte prej atyre që ngriste zërin në për tregje, pra në për rrugë. Wala yajzi'u bi sayyi'ati sayyi'a, edhe të keqen nuk e shpërblente me të keqe. Nuk e kthante të keqen me të keqe. Nëse dikush i ka bëu keq, pejgamberi nuk e kthante në njëjtën mënyrë. Walakin ya'fu wa yasfah, mirë po ja u falte. Edhe nuk ja merrte për të madhe ato të këqija që i kanë bën të tjerë në raport me ato. Edhe është interesant që këto cilësi për pejgamberin kanë ardhur në Teurat. Abdullah ibn Amri radiallahu anhuma, pas një betejë që nga pas musliman me të krishterë, i ka gjetë disa prej librave të historive të librit më hershëm. O Teurat e Injili kështu me radhë, edhe tregon se thot në Teurat është përmend se prej cilësive të pejgamberit sa që unë përmend Teurat është që nuk është as, po kur të vjen pejgamberi i fundit, i dërguar i fundit, pi cilësive tina që nuk është i ashpër, nuk është i varazht, edhe nuk e ngri zërin në për rrugë. Edhe nuk e kthen të keqen me të keqe, mirë po ja u fal njerëzve. Po ja u fal gjithë ato gabime që i bajnë në raport me to. Prandaj këto janë ato moralet më të larta, moralet më të plota, edhe virtytet më të bukura që i ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe çu tham, Allah subhanahu wa taala në ajetin fillim që lexon pra në surën Ali Imran, kur pia përmend këtë zonti që ja ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, realisht në këtë ajet neve po na i sqaron, edhe po na i tregon bazat e sjelljeve apo raporteve të mira që do t'i kemi mes nesh. Edhe të parën që po na përmend Allah subhanahu wa taala është se ne do të jemi shëshëm mes nesh. Të kemi rahmet, mëshirë me njëri tjetrin. Pra nëse dikush i ka prindërit gjallë, atëherë do të sillet me ta me mëshirë. Do të jetë i mëshirshëm me ta dhe prindërit, pra pejteje me pa vetëm ato sjellje që ata i dojnë edhe i dëshirojnë. Prandaj ne do të pra në raport me prindërit tonë të veprojmë atë që na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Përderisa kuptohet ata nuk na urdhënojnë në mëkat edhe në gjuna. Çdo gjë që na urdhënojnë do t'ju bindemi dhe të veprojmë atë. Madje është mirë pra për besimtarin që mi plotësu dëshirat e prindërve pas ata mi urdhënu. Pra me hulumtu gjendjen e prindërve time, me shiku se çfarë dëshirojnë ata, çfarë kanë qef, do thotë kështu me radhë, edhe mi a plotësu ato dëshira para se ata t'i kërkojnë ose para se ata të urnojnë. Kjo është ajo shkalla më e lartë e sjelljes të mirë ndaj prindërve. Allah subhanahu wa taala në surën Isra thot: "Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma." Nëse njërin prej prindërve apo dyt i zën pleqëria të ti, nëse e zën pleqëria të ti njërin apo dyt prej prindërve tu, atër atyre mos ju thuaj as of. Edhe mos i kundërshto, edhe falju vetëm fjalë fisnike. Pra drejtoj atyre me respekt. Wakhfid lahumā janāha dhulli min ar-rahmah. Edhe ule krahun ton ose krahët e tu ule para prindërve tu si rezultat i mëshirës që do të më pas për ta. Po për mëshirës ndaj tyre do të mi ul për të tregosh modest edhe i thjesht me prindërit e tu. Ule thot krahët e në shtrimit prej mëshirës ndaj Allahut, prej mëshirës që do të kesh ndaj prindërve tu. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, dhe thuaj o Zoti im fali ata ashtu siç u kujtesën ata për mua kur isha i vogël. Pra këto Allah subhanahu wa taala po na urdhon që ne të jemi të përulur, të nështruar ndaj prindërve tanë. Po në këtë formë ne tregojmë bamirësinë dhe mëshirën ndaj prindërve. Pa ti jesh i përulur, i nështruar ndaj tyre. Disa prej dietarëve selefit kanë thënë njeriu para prindërve do të jetë sigurisht njeriu kur është i përulur në namaz para Allahut subhanahu wa taala. Po kështu do të jesh i përulur para prindërve tu. Ti nështrohesh plotësisht atyre dhe të qëndrosh para tyre me edep, me edukat. Edhe kuptohet pra nuk do të me ngri zërin para tyre. As mi lëndu me fjalë. Mirë po ti thjesht, do thonë i mëshirshëm në s'ka shmerim me prindërit e tu.
Edhe njeriu pra do ta di se është vështirë me arrit mëshirën e Allahut subhanahu teala përderisa nuk i mëshiron prindërit e tij. Pastaj çysh e pam Allah subhanahu teala përveç që po na mëson se duhet të jenë të mëshirshëm dhe të kemi sjellje të mirë, raport mirë me prindërit tonë, pra respekt dhe mirësjellje, po na urdhon që edhe mu lut për ta. Po me lut Allah subhanahu teala me mëshiru. Pra, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Edhe thuaj Zoti më falë ata, ashtu ose mëshiroj ato ashtu siç ata ishin pa u kujdesen për mua kur isha i vogël. Me këtë mëshirë njeriu do të po të cilët ose ta ketë këtë lloj mëshire kur në sjelljen e tij në raport me gruan e tij. Edhe me fëmijët e tij. Enes radiallahu anhu tregon thot ma ra'aytu arhama bil iyali min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nuk kam pa njeri që është më i mëshirshëm me familjen e tij, por me gruan e fëmijët e tij se sa pejgamberi sa. Po duhet të jesh i mëshirshëm, të kesh do thot zemër të butë, të mbushur plot me mëshirë në raport me bashkëshortën edhe fëmijët e tu. Disa prej beduinëve kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe përsa kanë qenë me shokët e tij. Në një prej mexhliseve, edhe i kanë pyet, ka thonë ato kabilun e sibjanekum, a i posni jo fëmijët e juaj? Pra beduinët atëherë kanë qenë pa njerëz të njohur që kanë qenë arrogant tashpër. Pejgamberi sa kanë thonë, edhe sahabët kanë thonë po. Ka thonë inna la nuqabbilu sibyanana, mirë po ne nuk i puthim fëmijët e tonë. Atëherë pejgamberi ka thonë, awa amliku lakum an naza'a Allahu minkum ar-rahma. Çfarë t'ju bëjun juve kur Allah ka largu mëshirën për juve? Në transmetim tjetër thotë, çfarë t'ju bëj juve kur Allah ka largu pi zemrës tuaj mëshirën, po nuk keni mëshirë në zemër. Ngjajshëm me këto ka një hadith prej Al-Aqra ibn Habis radhiyallahu anhu, i cili e ka pa pejgamberin sa son duke puth Hasanin, pra nipin e tij. Edhe ka thonë inna li 10 min al-waladi ma qabaltu ahadan. Ka thonë i kam 10 fëmijë. Kur asnjëri prej tyre s'e kam puth kur. Kjo tregon se çfarë vrazhësie kanë pas në zemër. Ata s'kan pas kur farë mëshirë në zemrat e tyre. Atëherë pejgamberi sa më ka thonë men la yurham. Kush nuk tregohet i mëshirshëm me tjerë, nuk mëshirohet as prej Allahut. E sidomos do thotë ata që duhet të jenë ose ta përjetojnë edhe ta shohin për neve mëshirën më shumë, ti pra qysh sa mas prindërve janë familja jonë, pra gratë, gruaja edhe fëmijët e tonë. Prandaj pra do të jesh i mëshirshëm me gruan tonë, mos më ngarku më shumë se aq sa mundet me përballu ajo. Po të jesh i mëshirshëm ndaj saj që më ndihmu në punë të shtëpisë. Dhe kjo prej mëshirës që do të më tregu burrin ndaj gruas. Edhe kjo nuk ta pakson kur as pak burrin tonë. Dikush mendon që më ndihmu gruas në punë të shtëpisë ja pakson burrin, përkundrazi. Kjo ka qenë do thotë veti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili që ka në hadith ka qenë në shërbim të familjes tij. Po ka qenë shërbim, i ka shërby gruas edhe fëmijëve tij. Po që ka hadithe do thotë ka mjel delën, i ka rregullu kpusat e tij, do thotë i ka çep rrobat e tij kur janë shqyje kështu më radhë, se tash s'po ka nevojë për këto. Alhamdulillah na ka furnizuar Allahu me gjitha të mirat. Po gjithashtu thotë ka shku edhe ka mush pra atë kofën me ujë. E kështu më radhë, pse e dina që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë krijesa më e mirë, më e vlefshme, më e ngritur që ka shkel mbi fytyrën e tokës. Mirë, po në këtë mënyrë pra është sjell me familjen e tij. Po ashtu pi mëshirës që e shfaq do thotë burrin në raport me gruan e tij është që më respektu dhe më nderu familjen. Edhe mos më dëgjoj ajo fjalë prej burrit të saj që ja ofendojnë ose ja lëndojnë ose fjalë që janë për familjen e saj. Po gjithashtu edhe gruaja do të jetë mëshirshme ndaj burrit, pra do të mi kry drejt ato obligimet që i ka burri ndaj saj, do të ta nderoj, do ta respektoj. Pra gruaja do të ta di që burri të takon, do thotë ajo që ai është në bikëqyrësi, edhe do thotë ajo që në fund vendimi kthehet te ai në shtëpi. Prandaj gruaja do të ta ndalë gjuhën e saj dhe mos ta ofendoj ose mos ta lëndoj burrin e saj. Po ashtu do të respektoj familjen e burrit edhe pra të respektoj ata. Ngjajshëm do thonë me këtë mëshirë ne do të edhe kujshit mes vete, pra të sillen edhe të kenë raport të mirë, pra duke ndërtuar këtë sjellje, këtë raport për mbi mëshirë.
Edhe sa më shumë që ne tregohen fshirshëm me muslimanët, aq më shumë Allahu subhanahu taala lëshon mëshirën e tij mbi ne. Pejgamberi sa ka thonë irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Mëshironi ata që janë në tokë, ju mëshiron ai që është në qiell. Madje do ky hadithi përfshin që të jemi mëshirshëm edhe me krijesa tjera, me kafshë kështu më radh. Çdo kush që është mbi tokë ne duhet të jemi mëshirshëm me ata. Sidomos po njerëz që janë më të afër nesh, sa më afër nesh janë, do të aq më shumë të jemi mëshirshëm me ata. Kjo është baza po parimi i parë. Parimi i dytë është që ne duhet po cilemi me njerëz me butësi. Po të kemi fjalë buta dhe vepra të buta në raport me ata. Edhe këto do të përfshihen gjithë njerëzit, po sidomos familjarët ose të afërmit tonë. Ta në atë shtëpi ku futet butësia në mes anëtarëve të familjes, aty ka me pas qetësi, ka me pas rahati, ka me pas lumturi. Dhe kjo këto ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra thotë inna Allaha idha arada bi ahli baitin khayran adkhala alaihim ar-rifq. Kur Allah subhanahu taala dëshiron që anëtarët e familjes të kenë mirësi, hajër mes tyre, e fut në mesin e tyre butësinë. Pra sillen butësisht me njërin tjetrin. Dhe hadithe tjera që folën për butësinë përgjithësi ka të shumta. Pejgamberi sa ka thonë inna ar-rifqa ma kana fi shay'in illa zana wa la nuzi'a min shay'in illa shana. Thotë vërtet butësia kudo që futet e zbukuron atë gjë. Dhe kudo që largohet prej saj e shëmton, pra ajo gjë mbetet e shëmtuar. Në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifq. Allah është i butë, pra është cilësia e Allahut kjo. Është i butë edhe e don butësinë. Wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unf. Allah thotë jep si rezultat i butësisë atë që nuk e jep kur njeriu tregon të dhunshëm ndaj tij. Po s'ka mundësi të thotë me arrit njeriu me dhunë atë që arrit me butësi. Wa ma la yu'ti 'ala ma siwa. Thotë jep si rezultati i butësisë atë që nuk mund njeriu me arrit me asnjë veprim apo me asnjë sjellje tjetër. Edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sjellej butësisht, po atë shpreha me prej ajetit, po ka edhe hadithe tjera që tregojnë se është sjell butësisht me njerëz. Dhe është një hadith ku njëri prej beduinëve ka hyrë në xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka shkuar në një prej çosheve të xhamisë dhe ka filluar me urinu. Edhe sahabët kur e kanë pak, ju ngritë e kanë dashur me pengu, edhe kanë çurtu. Mirë po pejgamberi sa ka thonë da'uhu la tuzrimuhu. Lana mos e ndërprerni. Pas e ka përfundu, e ka thirr pejgamberi sa këtë beduinën ai ka thonë inna hadhihi al-masjid la tasluhu li shay'in min al-bawl wala al-khala. To xhamia nuk janë vende ku do të mi kry nevojat fiziologjike. Wa inna ma hiya li dhikri Allahi was-salah. Mirë po këto xhamia janë ndërtuar për me përmend Allahun dhe mu fal. Pa shikoj fare sjellje të mirë dhe me çfarë sjellje të bukur sjell për janë me këtë beduinën. Po ashtu ka Muawiyah ibn al-Hakim radiyallahu anhu, i cili po është fal mas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e ka ditë që është ndaluar me fol namaz. Pra në fillim në Islam nuk ka qenë ndaluar me fol namaz. Mas një kohë, pra ka ardhur urdhë apo ligji që namaz nuk lejohet me fol. Edhe kjo se ka ditë që ka ardhur kjo dispozitë e re. Edhe njëri prej atyre që kanë qenë duke u fal ka të shti. Vërtet ata që kanë qenë duke, do thonë që kanë qenë duke u fal mirë, po kanë qenë ulur, ka të shti. Edhe Muavia i ka thonë yarhamkallah. Ka mënu që janë dhe lejohet me fol namaz. Edhe ata të kanë fillu me shiku, me çudi sahabët. Edhe ku i ka po që po e këshyrin, ka thonë mirë për juve. Qa keni që do thotë po më shikonin këtë mënyrë. Edhe sahabët kanë fillu me godit këto, do thotë, kofshët e tyre. Po me qëllim që kanë dashur me thonë hesht. Edhe kjo e ka kuptuar dhe ka hesht. Mirë po mas i ka thonë selam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka thirrë dhe i ka tregu. Edhe thot Muawiyah ibn al-Hakim radiyallahu anhu ka thonë fa bi abi huwa wa ummi ma ra'aytu mualliman ahsana minhu qablahu wala ba'dahu. Ka thonë nuk kam pa mësues edukus më të mirë se sa pejgamberi sa as para tij as pas tij. Wallahi ma kaharani wala darabani wala shatamani. Thot kur ka këshillu as do thot s'um ka nënshtru, nuk ka nënçmu, as nuk ka godit, as nuk ka shoh. S'um ka ofendu.
Mirë po thot thjesht ka thonë inna hadhihi as-salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Në këtë namaz nuk do të me përzi fjalët e njerëzve. Po kjo është namaz, nuk do të me fol fjalë që i folin njerëz, do thotë jashtë namazit, fjalë zakonshme. Wa inma hiya al-Qur'anu wa at-tasbihu wa at-takbir. Këtë namaz do të vetëm me lexu Kur'an, me bë tasbih edhe tekbir. Pra kjo është namazi. Edhe nuk do të me përzi me fjalë zakonshme. Kjo është pra mënyra se si pejgamberi sa na ka mësuar neve moralin edhe akhlakun për sjelljen e mirë. Pa shumë se sa madhështore dhe të larta kanë qenë sjelljet e pejgamberit sa dhe çfarë butësie të madhe ka pas në raport me shokët e tij. Parimi i tretë është e kundërta asaj që e tha më lart. Pra që njeriu mos të jetë i ashpër. Po në fjalët e tua mos përdorësh ashpërsi. Mirë po që sa më fol me fjalë të buta. Edhe në këtë mënyrë po më drejtu njerëzve ose do thot me fol me njerëz. Parimi i katërt është që mos me pas vrajësi në zemrën tonë. Po mos me kon zemra jote që është e ftohtë, e ngurtë edhe vrajë që do thot i largohet prej njerëzve ose nuk i don njerëz. Mirë po çështë tham, pra do në zemrën tonë me pas mëshirë, rahmet. Edhe të jetë zemra jonë të jetë e butë. Nëse veprojmë kështu, pra nëse sillim këtë mirë me njëri tjetrin, atëherë patjetër që ne do të jemi prej atyre që do të jemi besimtar të mirë për zerun të Allahut subhanahu wa taala, po edhe njerëz do të na qëndrojnë afër, por nuk do të largohen çysh e pa prej ajetit që lexuam fillim. Parimi i pestë është që më ofal njerëzve. Po qëllimi më ofal njerëzve është që pra nëse ata kanë hak ndaj teje, drejta ndaj teje, qysh janë pra gruaja ose fëmia kështu më radh, mos më ngarku më shumë se sa që mundem të përballu. Mos më ngarku më shumë se sa që ata pra kanë fuqi edhe forcë. Edhe nëse ata gabojnë në raport me ty, atëherë më fal. Këtë mënyrë po vepron besimtari në raport me tjerë. Nuk do që do thot me çdo vepër ose sjellje tjerëve me këshyr me precizitet. Ku po gabojnë, çfarë po gabojnë, do thot me pas atë syrin i cili gjithmonë holumton, me gjetë tmeta ose lëshime prej tjerë. Mirë po, do thot do të disa gjëra, do thot mi të i kalu, ose disa gjëra do të më bë kështu nuk pishe, disa tjera që nuk po i dëgjon e kështu më radhë. Edhe mos me kërku për njerëzve më shumë se sa që munden ata. Dhe me gjithë këtë, do thot që sa mi au fal, nëse ata të regohen të mangët, ose neglizhent, ata gabojnë në raport me ty. Nga se falja tjereve është shkak që Allah subhanahu taala bet ngrit ty në këtë botë. Falja e tjere është shkak që Allah subhanahu taala më ndërua edhe më shumë në këtë botë. Dhe që ka në hadithën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan. Allahu njeriu kur është falës ndaj tjerëve, që falja shton edhe më shumë krenarinë. Përkundër asaj që mendojnë disa njerëz se nëse unë tregona pra i mëshirshëm dhe ja falë tjerëve, kjo është një lloj nënçmimi ose tjerë pastaj ma keq përdorur në kështu më radhë. Allah pejgamberi sa bëhet e kundërta. Nëse ti ja fal tjerëve, Allah të ngrit ty edhe më shumë, të lartëson edhe më shumë. Pra dohet që tjerëve t'ja falim edhe të këqijat që ata i kanë marrë në raport me neve, m'ja u kthy më të mirë. Këtë mirë po bashkohen zemrat mes muslimanëve. Parimi i gjashtë është që me kërku falje për njerëz. Pa ata me pa prej teje që ti po kërkon falje për ta. Edhe dëshiron për ta që ata me hyjnë në xhenet. Edhe fiksohesh për ta që mos po jem pe banorëve zjarrit të xhenemit. Pra që është ata do të me dëgju këto prej teje, këtë istighfar, po kërkimin e faljes. Nëse je me fëmijët e tu, ata le të dëgjojnë prej fjalëve tua ose në të dëgjojnë që pe gjuhës tonë del kjo, me thonë kjo fjalë, më Allah ju falt, Allah ja dhor xhenetin, Allah i ruajt prej zjarrit të xhenemit, ngjashëm thua edhe pra po gruan tonë ose bashkëshortën të tonë. Allah t'i falt mëkatet, Allah shpërblet me xhenet, Allah mbrojt prej zjarrit të xhenemit e kështu me radhë. Edhe me tjerë, do thonë me çdo kon, me ta afërmin tonë ose me kujshin tonë e kështu me radhë, me dëgju këto lutje prej teje. Edhe në këtë mënyrë padyshim që kur do thonë ne dëgjojmë për njëri tjetrin këto lutje, atëherë kjo është shkak që zemrat tona me dasht njëri tjetrin do të u bashku edhe më unifiku.
Parimi i shtatë është që qëre pa unë ajet me më këshillu me tjertë në disa prej çështjeve tona. Nuk ka kur fart keqe më këshillu me fëmijët e tu, ose më këshillu me gruan tonë në disa prej çështjeve. Në mënyrë që do thotë bashkohen zemrat tona. Po mi bëhet ata pjesëmarrës në disa prej çështjeve tona. Madje nuk ka të keqe më këshillu edhe me kujshil. Në disa prej çështjeve tua kërko këshill prej tina. Ai me pa prej teje që te vërtet i kushton rëndësia tina, ose i kushton rëndësi mendimit tina, e respekton mendimin e tina, e merr në konsiderat. E ndoshta pse jo edhe përfiton për një mendimi ose opsioni që ai ta ofron. Ose dëgjon ndonjë hajër, ndonjë mirësi prej tij. Ndoshta thot nuk di me të këshillu mirë, po lutet për ty që Allah më dhon sukses, Allah më dhon pra me ta mundsu me arrit atë që po dëshiron e kështu me radhë. Pra, kem nevojë me ngjall mesin ton këtë princip, pra këshillimin me vetë. Edhe ne nëse këshillohemi me vetë, pastaj e marrim shkaqet, edhe na shfaqet ose e shohim atë që është më e drejta, atëherë vendosim me ndërmarr atë çështje, do t'i mbështetemi Allahu subhanahu taala që është në mësaj ajeti, dhe Allahu i don ata që i mbështeten Allahu subhanahu taala, ata që don Allahu, atëherë patjetër që Allah ka më ndihmu. Nëse Allah don ty, atëherë dije që edhe ndihma Allah subhanahu taala do të vijë shumë shpejt. Allah ka më dhënë sukses, e Allah ka më të mundësu që do thot me vepru edhe me fol vetëm atë që është më e sakta, atë që është më e drejta. E kështu më radhë. Pra, këto për shumë që janë ato parimet e raporteve dhe sjelljeve që duhet të kemi mes nesh, që Allah subhanahu taala i ka përmbledhur vetëm brenda një ajeti në librin e tij. Prandaj, ne do të kemi frikë Allahun, edhe do të ndalemi dhe ta lexojmë fjalën e Allahut, librin e Allahut subhanahu taala me meditim. Të mundohemi ta kuptojmë atë. Edhe pastaj padyshim që me vepru edhe me punu me të. Dhe padyshim që feja e Allahut subhanahu taala është feja plot. Është fe gjithëpërfshirëse. Është fe e cila ka thirrë në bashkim edhe në fikim mes njerëzve. Po në dashuri mes tyre, mes muslimanëve. Është feja e vllazërisë, është feja e dashurisë mes muslimanëve. Pejgamberi sa ka thonë el mu'minu ya'lafu wa yu'laf. Besimtari është ai i cili i don të tjerë, po tregohet i sjellshëm me të tjerë që me përfitu zemrat e tyre. Po do thotë edhe të tjerë i bën edhe të tjerë që ata do thotë me mu afru nga ti. Pra dhe i afrohet tjerëve, edhe me sjelljet e tij i bën që edhe të tjerë mu afru te ai. Pra me dasht ato. Prandaj thotë wala khayra fi man la ya'laf wala yu'laf. Nuk ka hajër, nuk ka mirësi në atë i cili nuk i ka këto dy cilësi. As nuk është i mirë edhe po i but ndaj tjerëve edhe që hyn në zemrat e tjerëve, e as që nuk është për atyre që me sjelljet e tij nuk e bën që edhe të tjerët me dasht ato. Kështu që pra besimtari duhet të jetë i mëshirshëm, i butë, i dashur për vëllezërit e tij besimtar, edhe të mundohet që edhe ata pra të i bëjë që me dasht ato, edhe mos të jetë për atyre që nuk ka kur fare hajër ose mirësie për tij, pra që nuk i ka këto dy cilësi. Edhe siç e dimë, pejgamberi sa më ka thonë el muslimu akhul muslim, kunu ibadallahi ikhwana. Muslimani është vëllai i muslimanit, prandaj thotë gjithë ju bëheni vëllezër si robër të Allahut subhanahu taala. Në një hadith tjetër pejgamberi sa ka thonë men ahabba lillah wa abghada lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Ai i cili don për hir të Allahut, edhe urren për hir të Allahut, edhe jep për hir të Allahut, edhe ndal, pra nuk jep për hir të Allahut, ky e ka plotësuar imanin. Edhe është një fjalë shumë e bukur që e kanë thonë disa pejgamberë të hershëm, ka thonë el mu'minu lil mu'mini kal yadi lil 'ayn. Besimtari në raport me besimtarin është sigurisht raporti i dorës me syrin. Idha dama'at al 'aynu masahat al yad. Kur syri loton, thot dora e largon lotin. Masahat al yadu dam'a, do thot dora e fshin lotin, e largon lotin prej syrit. Wa idha ta'allamat al yadu bakat al 'ayn. E kur dora ndin dhimbje, atër loti, atër syri loton. Pra kështu është besimtari për vëllai e tij besimtar. E don ata, pra përpiqet shumë që mi ndihmu atina, do thot me ju gjenda atina, edhe çysh ka në hadithin e mëson me dash për ta atë që e don për veten e tij.
Kjo i bie që nëse ai ka dhimbje, atëherë ti më ndi këtë dhimbje në zemrën tonë. Edhe përderisa te ndin këtë dhimbje në zemrën tonë, atëherë ti do të me shpejtu që me ja largu atë dhimbje ose atë gjë me cilën është godit vëllai vet musliman. Pastaj duhet ditur se ata të cilët cilësohen apo i kanë si cilësi, si atribute këto që u përmend më lart, po në raportet dhe sjelljet e tyre me njerëz, atëherë do të jenë prej atyre që kanë me fitu, do thotë xhenetin e Allahut subhanahu taala, dhe do të mbrohen prej zjarrit të xhenemit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një rast i ka pyet sahabët, ka thonë, a dëshironi t'ju tregoj se kush janë ata që nuk do të hyjnë në xhenem? Pastaj ka thonë kullu hayyinin layyinin sahlin qarib. Çdo kush i cili është hayyin i bën i nështruar, çfarë më lart ndaj vëllezërve të tij musliman. Është lejin i butë me ta, që është shpjeguar në raportet, në fjalët, sjelljet e tij. Sahel është i lehtë. Pra qëllimi që ka thonë dietarët është i lehtë. Sahel është i lehtë, domethënë se tjerët që është nuk sillen mirë me ta, nuk është problem që ai më kanë i kthyshëm. Pra nëse dikush sillet keq me ta dhe ja kërkon halalin, ai është i lehtë më një herë, ja bën halal edhe do thotë është i kënaqur me ta dhe vazhdon ajo dashuria mes vëllezërve. Jo më do thonë me kanë Iran i ashpër, arrogant, edhe më thonë nëse ja fali korrekt kështu më radh. Kjo nuk është cilësia e besimtarit që e meriton xhenetin e Allahut. Do të më kanë i lehtë, i butë me ta. Prandaj thotë është edhe qarib, i afër me mes. Po, qarib i përfshin këto që u përmendën më lart. I afër me ta. Do nëse ata kërkojnë me ja fal, falja. Po, ja afro me ta. Po gjithashtu do thonë është i kthyeshëm, ose nëse dikush do thotë i ka bë padrejti, ky më herë afrohet ata edhe ja lyp halalin. Pra edhe kundërta. Jo vetëm që ja fal mirë, por edhe ky mundohet që përderisa ka pas ndonjë sjellje jo të mirë me të tjerët, me kthyer me përmirësu situatën. Po me ndresh raportin edhe do thotë ja lyp halalin, se ja lyp që ata më ja fal. Edhe është qarib, do thotë është qëndron afër vëllezërve të tij gjithmonë kur ata kanë nevojë, mundohet me u gjend sipas mundësive që do thotë me plotësu ose me largu ato fatkeqësi ose ato bela që i kanë godit. Këta janë pra ata që besimtarë që do të hyjnë në xhenet, cilët do thotë i kanë këto cilësi siç e sqaruam. Prandaj nëse ne dëshirojmë që me kënaq Allahun, nëse ne dëshirojmë që Allah më na mëshirojë neve, atëherë pra nëse ne dëshirojmë që zemrat tona mos zbut, do të jenë zemra do thotë që janë të buta dhe që e pranojnë këshillat e Allahut subhanahu teala, atëherë çu tham dohet që me kanë kështu të lehtë, me kanë të butë, me kanë të afër me vëllezërit tonë ose në raport me muslimanë të jenë përgjithësi. A nëse ne veprojmë këtë mirë, atëherë Allah subhanahu teala pa dyshim që ko më na ndihmu, ko më na dhon sukses, edhe ko më na do të na përkrah në këtë rrugë. Kështu pra nëse muslimanët i përmbahen fesë të Allahut subhanahu teala, edhe mundohen mes tyre pra me pas të sjellje këtë raport që është na shpjegoi Allahu subhanahu teala, atëherë do të shpëtojnë. Po do të shpëtojnë këtë botë, do të arrijnë mirësinë, lumturinë edhe në botën tjetër. Ja, do të dimë që këto raporte dhe këto sjellje që do të mi pas mes neve nuk janë vetëm thjesht sjellje që do të mi pas mirë, po janë adhurim, me të cilat ne adhurojmë Allahun dhe afrohemi te Allahu subhanahu teala. Sa më mirë që sjellemi me muslimanë tjerë, sa më raporte më të mira që kemi mes neve, atëherë aq më afër Allahut subhanahu teala jemi, edhe aq do thotë më shumë kemi afruar te Allahu subhanahu teala me këto sjellje, pra që janë ibadet, janë adhurim ndaj Allahut subhanahu teala. Ne në fund e lutem për Allahun subhanahu teala që më përmirësu sjelljet tona, më përmirësu raportet tona, edhe gjitha çështjet tona, dhe më na mundësu që pra me përfitu prej librit të Allahut subhanahu teala, pra me lexu edhe me kuptu ato dhe me praktiku ose me zbatu ato në jetën tonë të përditshme. Allahu alem. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.